Në puntatën e djeshme të përpudha, Edi shfaqi pendesë për të gjitha ofendimin dhe konkurentëve të tjerë, Bashkimit, Adës dhe Mikeles. Edi ka treguar se çfarë ka bërë të reflektoj brenda kaq pak ditësh. Ai u kërkoj falje duke thënë se ato dit nuk ka qenë vetë vetja. Edi tha se familja e ka bërë të reflektoj. Ato dit nuk kam qenë vetë vetja. Më ka folur familja. Më ka tha nuk jemi të akord nese nuk të kemi rritur kështu. Nuk je eduko Eduardo kjo që ke qenë atë dit. Prandaj, kam pasur qejf me kërku falje. U shpre, Edi i përputhën.